Në rrasë se opozita do t'ishte kompakte, procesi për zgjedhjen e presidentit sigurisht që do t'ishte në cilësi më të mirë. Duke mos hequr asgjë nga i gjithë mënyra se si ne e vizatojmë kryeministrin Rama me cilësitë e tij. Por në rrasë se opozita do t'ishte kompakte, procesi do t'ishte pa tjetër më i mirë. Por ajo që unë dua të theksoj është kjo, juve në mënyrë të përsëritur gjatë bisedës që ne po bëjmë këtu, e theksuat që shqiptarët janë të interesuar për mbarvajtjen e opozitës, sepse ju duhet opozita për shkak të sistemit që ne kemi ngritur dhe pa duham opozitën s'mund të ketë demokraci funksionale në një shtet demokratik. Pra, duke evokuar këtë që juve thatë, se kjo është e vërteta një sistemi demokratik në rrasë duham të kemi një sistem demokratik. Por, çfarë ka ndodhur në eksperiencën tonë, si shqiptarë që jemi? Komunistët, kërë erdhën në pushtet në 2005-ën, për të ndruar atë pak demokraci që po linte pas lufte, morën dhe pushkatuan grupin rival parlamentar. 45. Për të ndruar sistemin, këtë punë bën, morën dhe vranë kundërshtarët politik dhe Shqipëria hyri në epokën e komunizmit për 50 vjet apo jo. Dhe me sa duket, shoqëria shqiptare ka pak forca për ta kundërshtuar një tendencë autokratike cila zhvillohet në ato forma që u zhvillua ato 50 vite. Çfarë ndodh tashmë? Kemi të njëjtën tendencë, po jo me pushkatim, nuk e vrasin opozitën. Por e blejnë, e kompromentojnë, e korruptojnë. Cila është retorika e kryeministit, sepse ka shumë rol majoranca në funksionalitetin e demokracisë në vend. Ka shumë rol majoranca edhe për ta mbajtur sistemin demokratik në vend dhe për të ndikuar për mirë tek zhvillimet në opozitë. Ne kemi një kryeministër i cili ka ardhmë ide të qarta. Kuvendi që do merret, që do mbahet pas nesër, zgjedhja e kryetarit pas disa javësh që i bie në 19. Ja, ta mbaroj këtë ide. Ka mbaruar problemin e kompaktësimit. Ka mbaruar procesin. Ja, ta mbaroj këtë ide. Jam ta mbaroj këtë ide se nuk ka procesi parlamentar i për zgjedhjes. Pra, ideja që kam është kjo që Rama që ku ka ardhur në pushtet e nisi me fjalin s'keni parë gjë akoma, për të ardhur tek fakti që opozitën e do të shkojë në djallë, janë shprehje të tij apo jo? A i ka bashkëpunuar me ish kryetarin e opozitës, i ka thënë madje që para një viti që opozita do duhet shkonte në djallë Partia Demokratike, dhe kjo ka qenë zhvillimi, pra trysnia dhe përpjekja e pushtetit për ta asimiluar opozitën, duke i bërë kështu një dëm të madh demokracisë në vend.